dhe kërkimi i diturisë Allah e të ndërshëm. Kërkimi i diturisë fetare, është Allah e të ndërshëm që të afron të Allahu Subhanahu wa Ta'ala, që të afron të Allahu, pse se qështja se ti ofendohësh, thyrsi ofendohët, thyrsi akuzohët, thyrsi shahët, thyrsi, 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 për këtë arsye, ajkë është problem. Por dituria është qështja më dhe pse për diqështje. Se e para është njëri ju e cili a dhuron Allah subhana wa tëla pa dituri dhe të bjerë mbidat, në bidat në rrisi. E dita, pa dituri ose dhe të devjoje ose dhe humbje krejtë. Thyrësi pa dituri ose dhe të devjon, dhe të humbje krejtë, ose ajë që a dhuron Allah pa dituri dhe të bjerë në rrisi. Mm.